shtet nga faktori ndërkombëtar edhe ndihem mirë që un pas mundësi mi ndihmu institucionet Kosovës. Un qëndrimin tim politik, rrugtimin tim politik i kam bashkangjit momentin që jam bashkangjit rrugtimit bashkë me Vjosa Osmanin. Me përkthy anglisht i ke dhënë men uronit, sa i s'ka pos men tamam. I kam jep men institucionet. Kras të kaluarës. Kë e keni shef aktualisht? Krahas vetëvendosjes. Jo, krahas të kaluarës që ka qenë, do të thotë, atë angazhimin që thatë më herë, ta lista guzotë, e keni shef? Unë formimin tem politik të kam Vjosa Osmanin, po, me Vjosa Osmanin, edhe tash pra pa dyshim që dihet që udhëheqemi nga një sistem mjaft unik në raport me sistemet aktual të partive politike që udhëheqet nga kryetari jon Faton Peci së bashku me Donika Gërvallën. Okej. Veç edhe një pyetje apo? Faleminderit tjetër. Veç edhe një pyetje se kur e nisëm debatin falem për teprica. E kam një pyetje kështu publike. Adelina Grainca, a është tepric apo vler? Çe keni marrë ju? Sepse përderisa iket nga ju i quajtë teprica. Ajo është një vlerë që i ka kontribut situatës, i ka kontribut zgjedhjes së Vjosa Osmani presidentit të vendit që i bën nder gjithë vendit, gjithashtu dhe juve. Okej. Duart Rokitje për jetën. Jeta, faleminderit shumë.